ajës në qendër, në kudiun, ku të doni ju, bashkimi përfitore, koalicioni juaj është humbës në të gjitha këto, në të gjitha, thash, marrin qendër, po marrin qendrën e Tiranës, është me diferencë, po ti marrësh, të gjitha votimet janë me diferencë. Pra nuk ka, nuk është se bashkimi përfitore ishte diku fitues, edhe u ju hoq fitoria dhe ashtu, dhe nuk ju la. Çështja, unë dua të di nga kryetari i opozitës, i cili ka hyrë në këto zgjedhje, dhe për, jo më shumë, po një javë para zgjedhjeve, kemi qenë në këtë studio, keni thënë që ne do fitojmë, ne jemi fitues, dhe ne, ja ku kemi sondazhet tona, rritet sociale dhe tjerë, ne do fitojmë Ramën e Urrejnë, Velia e Urrejnë. Po, tani, mbi këtë, keni një përgjegjësi, unë dua mbi këtë gjë. Tani, unë mund të them ty. Opozita pak të nuk fiton atje në Kamës, aty ku skeli ju, po fiton për shembull në rrugën e Durrësit, ose fiton atje te 98 qendra, brenda qytetit, në njësi bashkiake numër 8, ku ka fituar gjithmonë. 98 qendra, brenda Unazës, së verë të Tiranës, është fitues Belin Kliçi. 98 qendra. Por nga 941 që janë ato. Po tani apo flasim për qytetin apo flasim për Tiranën e Madhe? Dakor. Në Tiranë, Tirana e Madhe janë 800 atë. Jo, Tirana e Madhe janë 900, siç e the, ke drejti, tam ton. Por qyteti nuk ka, po tham për qytetin, pra, që pse the për lagje. Diferenca është 6000 vota atë. Edhe aty ku quhet blok, po. Belin Kliçi ka fituar. Aty ku quhet blok. Tani doktor, diferenca në Tiranë është 60000 vota. 60000 vota. Diferenca më e madhe që ka qenë ndonjëherë nga një kryetar bashkie ndaj një kandidati tjetër. Do më falish. Ja, është e vërtetë kjo, ti themi fakt. Mos jesh i sigurt ti, po, që ne do t'i shkojmë gjirë në fund. Dhe do të merret vesh shumë mirë se cila është e vërtetë e këtij votimi. Cila është e vërtetë? Sepse na e thoni cila është e vërtetë. Jemi në analizë. Do më japish, do japish kohën, analiza do punë. Se këtë bësh me 100 mijë, po e thuaj vetë ti, këtë bësh me 10 mijëra, 100 mijëra numra, nuk nxirret për njëra ju. Jo, mund të jap shembuj më shumë se sa ju këtu për manipulime, për ne po flasim për tjetër logjik. Këto ishin të manipulimit elektronik. Por tani a mund të them bëj vetëm një hyrje për këtë çështje? Procesi zgjedhor është i proces themelor në një sistem demokratik. Besoj se jemi dakord. Patjetër. Ai zhvillohet mbi bazën e një ligji. Për herë të parë në historinë e këtij vendi, ai ligj u azhësua. U shpall në krye të radhës nga Edi Rama Kinezri. Po të shpallish kodin zgjedhor Kinezri, do të thotë që ti e thyen atë nen për nen. Me i thëtë e thëtë, në zjetë do t'i fitojmë. Prit, dhe së mund të prit, jo, fali minut, se që thashu, do t'alu në aty ku thashu. Po tjetër. Do t'alu në aty, për shdo gjë jam i hapur. Dakor. Por, kur ai thotë që kodi zjedhor është kinezri, do thotë aty zjedhje nuk ka, ka fars. Sepse që zjedhja, të ndodhë dhe tjetë, duhet që të zbatohet germa dhe fryma e ligjit me përpikëmëri në radhë parë nga qeveria, pastaj dhe nga opozita një lloj, dhe nga të gjithë pjesëmarrësit. Qeveria, nuk e dimë çfarë zgjedhje bën Rama, doktor, ti ju vetë keni thënë, nuk e dimë çfarë zgjedhje bën Rama, jo, ju vetë. Jo, po jo, po ju vetë keni thënë Rama syt shkohet në zgjedhje. Nuk i kemi thënë, nuk e dimë historinë. Vim këtu. Nuk e dimë historinë. Vim këtu tani. Më fal, nuk e dimë historinë e 2017-s. Dolën përgjimet? Unë i di të gjitha. I doli bildi përgjimet? Unë i di të gjitha. Po doli Niçi Eshi Jakup që i bënte që i merrim. E dim atë. Nuk janë zgjedhje pra. Po atë do vim në zgjedhje që fiton Rama gjithmonë. Do qajmë, do themi që na i mori. Të lutem, nuk janë zgjedhje pra. Jo, jo, nuk janë zgjedhje, duhet të them. Ore, dakord, ku shkojmë? Po dakord, ku shkon opozita? A ku do shkojmë, bravo. Ku shkon opozita? Jo, nuk shkon opozita, keni gabim. Ku shkon shoqëria? Shoqëria shkon, ka shkuar, po vazhdon shkojë. Jo, faleminderit, jo ndryshe. Opozita ku shkon? Është pak më ndryshe kjo. Në qoftë se ka një gjë e cila shkatron një kom, është shkatrimi i votës lirë dhe opozitës. Vota e lirë nuk është vetëm për opozitën. Vota e lirë radh parë për qytetarin. Edhe për opozitën. Doktor, nuk shikoni asnjë gjë nga ju vetë, nga vetja juaj. Nuk shihni asnjë gjë nga vetja juaj. Të gjithë i shihni gjithë fajin. A ka mundësi të bëj një? Është jo. Në qoftë se shpallet kinezri kodi zgjedhor. Dhe në qoftë se për shkak të shpalljes kinezri shpërndahen
683.000 zarfa me 50.000 lek me vendim qeverie, zgjedhje nuk ka i ndërruar zotëri. Ajo është një përqeshje për një kom që se bën as kërkush. Pse hymë në zgjedhje? Pse hymë në zgjedhje? Ma shtrove pyetjen, ti je i sigurt që do të përgjigjem. Do të përgjigjem. Në qoftë se shpërndan, rrit rrogat në mes të, se ka disa kritere, rrit rrogat për herë të parë në 32 vite, në mes të fushatës elektorale, zgjedhje nuk ka. Pra, çfarë ndodhi në këto? Edi Rama, me që jemi këtu, në vitin 2021, shpërndau me thesar, me fatura thesari, në rrethin e Durrësit, Tiranës, Krujës, Laçit, Lezhës, 93 milion euro vetëm në muajin prill. Edi Rama vrau votën dhe unë kam shkruar dy ditë pas zgjedhjeve se vota vdiq pa hyrë kuti. Edi Rama nuk fitoi zgjedhjet dhe unë deklarova se nuk fitoi zgjedhjet. Dhe tjerët më thanë, po i fituat ju. Jo, nuk thash se i fituam ne. Po ai nuk i fitoi, pse? A i fitoj 3 mandate në një 7 vjetër. Në një kohë kur shpërndau 93 milion para në 4.800 familje. A i bleu votën, bleu mandatet. Prit, tani çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Me qenë se e kaloj si pa gjëtë keqate, tani kaloj në blerjet hapur. Tani shpërndau zarfat e pensioneve. Shpërndau rritin e rroga, ka dhanë përsëri për tërmetin, po jo në atë proporcion. Po dha rroga, për herë të parë në histori, koalicionit kryesor opozitar nuk i regjistoj kryetarin. Për herë të parë, jo, një minut, janë të gjitha këto. Tani do thoshti pse hyre në zgjedhje, shumë drejt pyetja. E para njëherë, duke shty vendim në gjykatë zgjedhje 3 ditë para hapjes zgjedhjeve, duke mos regjistrue kryetarin, duke marrë vullën, duke mos regjistrue në kundërshtim flagrant me ligjin, po ligjin e quajti kinezri, duke mos regjistrue kryetarin e koalicionit i cili sipas ligjit zgjidhet nga partitë që formojnë koalicionin. Dhe ato parti zgjodhën kryetarin, dhe ai kryetari ishte Sali Berisha, dhe Edi Rama nuk urdhroi që të mos shkruaj emrin në flet votimi. Pra, duke bërë të gjitha këto, çfarë qëllimi kishte Edi Rama? Se ketë drejtë të shton pyetje. Mos hyni. Mos hyni. Të mund të rrit diçka vetëm se. Të mos hyni. Kurse un nuk do bjerja në atë kurth për dy arsye. E para do korrigjoja gabimin fatal të bërë në 19-ën. Se un vërtet bëja fushat për monizmin e Edi Ramës. Po, ai monizëm kishte firmën edhe të Partisë Demokratike aty. Dhe unë atë s'mund ta pranoja kurrë. Me bekimin tuaj, po nuk jo, absolutisht jo. Po, absolutisht po. Morë shko tani, ti mos folë, po mos zotri. Keni bërë deklarata atëre, keni mbështetë atë gjë, po kjo është më betë mos zotri. Absolutisht jo zgjedhjet, e ke gabim. Jo zgjedhjet, jo bojkotin, për kundrazi. Ilir Meta bëri gjithë çka për të shtyë zgjedhjet, mbi keq jam thënë apo jo. Për të shtyu datën e zgjedhjeve, për të bërë zgjedhjet, dhe unë isha 100% në favor të asaj. Pra, për të korrigjuar këtë një rrad, për monizmin, sepse firmosëm aty. Së dyti, mora pjesë, sepse në qoftë se ti si forcë politike rrinë jashtë sistemit, ti mund të flasësh ç'të duash për sistemin, por drejt morale, pa i provuar kurrizin tënd, dhe në kurën të anë, ato që presupozon nuk ke. Dhe urdo tani, ne kemi, aq sa, këto zgjedhje nuk qëndrojnë. Dhe do i paraqesim kudo. Dhe do i mbrojmë kudo. Zoti Berisha, ideja është kjo që në Shqipëri ka pasur gjithmonë manipulime votash në mënyra të ndryshme. Asnjëri nuk thotë që në Shqipëri nuk ka. Gjithë çështja dhe pyetja është sa manipulimi qëndron në proporcion me rezultatin? Sa manipulimi ka ndikuar, ose vjedhja votës ka ndikuar në rezultatin final? Sa ka ndryshuar realitetin politik? Tani, do të bëjmë parashtrim, dhe pas taj përshu. Tani, ka një, në gjithë logikën tuaj, okej, nëse ne do e marim të mirë qenë atë, atëherë gjithë narrativa jonë bjen,
nëse janë vjedhur zgjedhjet, ne atëherë këtu s'kemi ç'të diskutojmë, duhet të kemi shtëpi, sepse ju keni drejt. Ose unë bëj akuzë gabuar, ose unë s'kam të drejtë. Po, tani ka një element i cili e nxjerr pak të pa ose e zhvlerëson pak akuzën tuaj. Cili është elementi? Se ta kapësh nga gjitha drejtimet, është e vështirë të futesh në narrativën e këtyre provave të tjera, por ka një gjë, janë sondazhet. Tani, ju thoni 540.000 vet, është një mas lëvizëse e cila ka lëvizur nga njëra qendër tjetër. Është një mas jo, thonë dokumentat zyrtare. Të mërësisht e madhe, e? Thonë dokumentat zyrtare, zëtëri. Okay. Jo, unë. Okay, okay, thonë dokumentat zyrtare. Unë po ndërtoj një logikë, si kura eshte mirë qëndë, po dua të analizoj pse kjo gjë nuk është e vërtet, ose është pjesë e vërtet. 520 sa mi vetë në Shqipëri, do thot që në Tiran, që është 1/3 a Shqipëris, të kënë qenë dikutek 170.000, të cilët në mënyrë të kanë bërë votë lëvizshme, që thot kanë deformuar ndjeshëm votën, një, kanë 170.000 vetë e deformuar ndjeshëm votën. Ndërkohë ne kemi sondaje të besushme të bërë, po ta citoj edhe nga Euronews, ka dhe tjera, të cilët muaj përpara, javë përpara dhe ditë përpara zgjedhjeve i kanë rënë në kokë rezultatit dhe kanë thënë që filani do fitoj 52 deri 56 dhe Kılıçi 35 deri 37. Rezultati është 54.5 me 34.5. Tani pyetja ime është si sondazhet e parashikuan manipulimin dhe lëvizjen e votës dhe nuk është një, janë disa sondazhe. Po. Pikërisht. Shumë e drejtë. Jo, dëshit flasim me logjikë. Po shumë e drejtë. Sepse sepse sondazhet nuk parashikojnë votuesin shtetitës. Kaq. Jo, jo, po pikërisht pra. Jo, jo, këtu nëse nuk do parashikoni votuesin shtetitës, atëherë rezultati do të ishte ndryshe nga parashikimi i sondazhit. Dy gjëra nuk tregojnë sondazhet. Blerjen e votës dhe votuesin shtetitës. Po, më kuptoj pra. Në qoftë se